Lëkundjet e fundit sismike mbrëmjen e së martës kanë rikthyer frikën tek banorët e Lezhës. Situata më e vështirë është tek pallatet e pabanueshëm në Lagjën Gurra, ku vijojnë të qëndrojnë njerëz. Po, a mund a po drita? Banorët janë të vetëdijshëm për rrezikun që kanë këto objekte dhe kërkojnë të largohen sa më parë, por thonë se është tepër e vështirë të gjesh banesa me qira, pasi çmimi është shumë më i lartë nga ajo çfarë ofron bonusi. Momentin që janë tërmet, jo përkësoj fije, po nuk zgjati shumë, pa sekonda zgjati, jam me qira vetën. I pa ta pyetur bashkisë, po të më thonë, me që jemi qirosh, dhe legjish për i bishra tjetër, po uje vetë. Dhe dalim i kërkim se këtë nuk rajet, nuk panohet. Në mal që kemi frejk tjetër, mund që kemi frejk, po dalim e të kërkim në shpi tjetër, që më po. Te frejk është për shpi, po rajim se zdim se ka në shkujmë, me qira, ka të shkujmë. A është të qiraja gjithë kënë. Frejk kemi, po ku të shkujmë. A këni kërku për shpi tjetër? Jo. Që nuk e përbalojnë, fiko flitet, ka shku shtrej, ojë në mëraset e tërmetit e janë shtrej këtu. Në bashkinë e Lezhës janë 13 palatet e shpalur të pabanueshëm dhe çdo lëkundje është një minë me sahat për banorët që vjojnë të qëndrojnë brenda këtyre objekteve. Ata kërkojnë ndihmën e shtetit për të gjetur strehim, pasi vetë kanë të pamundur ndaj dhe qëndrojnë në shtëpi të dëmtuara.